Humbasi në shkretëtir, ja çfarë bën çifti për të shpëtuar. Një çift në Australi ka përjetuar një situatë shumë të vështirë pasi ata kishin humbur në një shkretëtir për 26 orë para se të shpëtoheshin. Chantel Johnson dhe i dashuri i saj, Colette Nuglin, së bashku me qenushin e tyre ishin në shkretëtirën Canberra, makina e tyre u prish. Ata u përpoqën për të kërkuar ndihmë dhe nuk kishin mundësi të kontaktonin as një person. Çifti krijoi një shenjë të madhe help, do me thënë ndihmë, dhe nga kjo nevoj, një avion ka lokalizuar dhe i ka shpëtuar pas 26 orësh. Të gjithë ishin në gjendje të mirë dhe jashtë rrezikut për jetën. Çifti ka falendëruar skuadrën e posaçme të shpëtimit dhe kanë deklaruar se janë shumë e fat që u shpëtuan kaq lehtë.